Pallati i sportit Ramazan Njala në Durrës, i ndërtuar dekada më parë, dikur një model i kohës, si nga pikpamja arkitekturore, ashtu edhe nga ajo funksionale dhe e shfrytëzimit, është impianti sportiv i dyti për nga përmasat pas stadiumit Niko Dovana. Krahas funksionimit të tij bazë për zhvillimin e aktiviteteve sportive, ky pallat sporti ka hapur dyert e tij dhe ka mirëpritur ndër vite edhe shumë aktivitete artistike, kulturore, madje edhe politike. Por cila është gjendja e këtij pallati sot? Si është menaxhuar ky pallat sporti nga drejtuesit e pushtetit vendor dhe drejtuesit e vet atij? Çfarë është bërë për ta mirëmbajtur atë, për ta ruajtur nga amortizimi i viteve që mban mbi shpinë? Përgjigjen më të mirë të këtyre pyetjeve gati-gati retorike mund ta japë çdo sportist, trajner, dashamirës i sportit e gjithë kusht tjetër që e lidh diçka me këtë pallat sporti. Mjafton t'i hedhësh një sy ambienteve të brendshme dhe shpejt del në përfundimin se ky impiant sportiv është lënë krejtësisht pas dore. Për ta nisur me parketin e fushës, të jetë i amortizuar, madje në disa pjesë i rënë krejt. Për të vazhduar me muret e brendshme ku një pjesë e sipërfaqes lyerja ka rënë copa-copa, për të kaluar tek hyrja kryesore që lë shumë për të dëshiruar, tek tualetet, dushet, dhomat e zhveshjes e për të kaluar tek kati i dytë, që është salla e lojrave me dorë, e lënë në pikë të hallit e që nuk ka njohur asnjë investim që nga koha kur është ndërtuar dekada më parë. Për ta mbyllur me parkingun, ku parkohen kundrejt pagesës automjete të shumta. Ky pallat sporti është shëmbulltyra më e mirë për interesin që ka treguar dhe tregon pushteti vendor për sportin në Durrës. Pavarësisht të ardhurave nga publiciteti në mjediset e tij të brendshme, apo edhe nga parkingu, të ardhurat këto që nuk janë të pakta, asgjë nuk është bërë si për vetë pallatin e sportit, ashtu edhe për sportistët. Madje këta të fundit kanë 6 muaj që nuk kanë marrë kompensimin ushqimor për shërbimin që bëjnë, për ndeshjet që luajnë dhe emrin e mirë që përpiqen t'i japin Durrësit. Me dashje apo padashje, pallati i sportit dhe sporti në Durrës janë bërë sinonime të njëri tjetrit, por një gjë e kanë të përbashkët. Në rastin më të mirë, neglizhencën, e në rastin më të keq, abuzimin e pastër nga përfaqësuesit e pushtetit vendor.